Kosova vazhdon që të thelloj krizën e saj politike. Seanca e radhës në kuvend nuk ka prodhuar asgjë. Kuvendi është përfshirë në përplasje midis majorancës dhe opozitës. Kjo e fundit ka hedhur gaz lotësjellës në sallën e kuvendit. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli e cilësoi të papranueshme veprimin e opozitës. Nuk është dinitoze, megjithatë let betet ndërgjegjen e juaj këtë çfarë po bani jo. Nga ana tjetër, kryetari vetvendosjes Visari Meri theksoi se qeveria po kërkon të qëndrojë në pushtet me dhunë. Ndërsa vuri në dukje se ky regjim tashmë ka rënë. Ky regjim sundimtarësh, po mundohet të mbaj vetën dhënshëm të tokarije, po mundohet dhënshëm të mbaj shtetin të kapur, po mundohet dhënshëm të mbajnë seanca për të thelluar kapjen e shtetit, për të zgjeruar atë deri në majën e ti, për deri në prezidencë. Populli tashmë ka vendosur, regjimi Mustafa Thaçi nuk është më. Jashtë kuvendit, kryetari Nismës Fatmir Limaj tha se rrugëzidhja politike mbeten zgjedhjet e parakoshme. Ne dhe djellë vazhdimisht kemi paralajmëruar që mbështirët se seansa parlamentare, nuk ka kushte normale për të vazhduar me seansa parlamentare, vendi një krizë dhe ka nevojë për një zgjidhje politike. Duke folur në emër të qeverisë, zëvendës kryeministri Hashim Thaçi tha se kuvendi kishte çështje të rëndësishme për të miratuar, ku një ndërto ishte dhe procesi liberalizimit të vizave. Ai cilësoi veprimet e opozitës si kundër perspektivës europiane të shtetit të Kosovës. Sot është një seancë që ndëlidhet drejt për drejt me aprovimin e shumë pikave të rendit të ditës që ndëlidhen me liberalizimin e vizave, prandaj veprimi sot është një veprim opozitar kundër perspektivës evropiane të Republikës së Kosovës. Në kuvend ishin paraqitur për shqyrtim 22 çështje, por jo ajo që ka të bëjë me zgjedhjen e presidentit të Republikës, ku dy partitë qeverisë, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, pritet të dalin me emrin e Hashim Thaçit për këtë post. Dy ditë më parë në 8 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, opozita mbajti një protestë masive ndaj qeverisë Mustafa Thaçi, duke kërkuar largimin e tyre brenda 10 ditëve si mënyrë e vetme për zgjidhjen e krizës së thellë politike në Kosovë. Në të kundërt, sipas opozitës, protestat do të vazhdojnë të jenë të pandalshme.